Sot do flasim për abortin. Është një temë që neve e kemi diskutuar, por është mirë ta rikthejmë, sepse është një temë shumë e ndjeshme. Dhe aborti nuk është diçka që i takon vetëm atyre që e kanë bërë. Është një krim kundër gjithë njerëzimit. Ashtu si një luftë po ndodh sot në një vend të Evropës, dhe nuk është një luftë vetëm për ata njerëz, por ka impakt negativ të gjithë bota. Në? Madje krimet ose vdekjet që ndodhin atje nga bombardimet i bëjnë lajm i ditës për të gjithë, madje kur ka dhe fëmijë të cilët janë të pafajshëm, ha? Prapë gjithë bota shqetësohet dhe me të drejtë qorton, akuzon ata që janë shkaktar të vdekjes tyre fëmijëve, drejt për drejt ose indirekt. Por, kur vjen funa për abortin, njerëzit janë o indiferent, ose janë pro, edhe pak zëra janë ata që thonë që aborti është vërtet një krim. Që, si shthash, ka impaktin e vetë në të gjithë njerëzimin, sepse aborti i ligjëruar është shkaku që zemërimi i Perëndis po shfaqet në këtë brezë. Një ndër shkaqet është aborti. Në qovë se ne shikojmë një bot të pasigurt për të nesërme, një natyrë kaq agresive, turturuse, në dimër, në verë, pa tjetë që gjërat nuk janë të rastishme. Dikush i drejton, dikush i lejon, dhe Perëndia është dashuri dhe drejtësi, dhe drejtësinë e tij Perëndia kërkon dëshkimin e mëkatit dhe të mëkatarëve, që bashkohen dhe nuk i largojnë mëkatit. Një ndër mëkatet që i rëndon botës për ditë është aborti. Duhet dini se krishterimi e gjeti botën në një botë gjaksore. Njerëzit paguanin, blenin bileta për të shkuar në amfiteatër, i keni parë si që janë këto muzet, që kemi dhe në Durrës, në Koloseu, në Romë, e kudo. Dhe njerëzit rinë atje dhe kënaqeshin se si vriteshin kafshët, por jo vetëm kafshët, por si vriteshin njerëzit. Dhe njerëzit argëtoheshin me gjakun, që derdhej në për rrugë. Por, me ardhen e Konstantinit të Madhë, që është mbreti pari krishterë, u ndalua këto lloj argëtimesh pra me gjak. Pra që njerëzit të argëtohen duke parë krime, vrasje që bëheshin në mënyrë publike. Dhe patjetër sot po ndodh e njëjta gjë. Nuk po themi që njerëzit po argëtohen, por po themi që njerëzit e pranojnë, e ligjërojnë abortin, dhe aborti është një gjak i pafajshëm që nga klinikat shkon në përmet ujrave të zeza, kanaleve dhe shkon në për dete. Dhe gjyros detet e kësaj bote dhe kështu e mbulon këtë bot me një mallkim. Ashtu si Krishti, fjala e Perëndis tha Kainin që vravi Abelin. Toka që hapi gojnë e saj për gjakun e vllajtën është e mallkuar. Prandaj edhe ajo tokë e cila skuqet ato dete me gjakun e këtyre fëmijëve është e mallkuar. Duhet dini se sipas statistikave çdo ditë në botë abortohen gati, kjo është një statistikë e hershme, po tani duhet të ke ndryshuar, po flasim gati 125.000 foshnja çdo ditë. Po ti mbledhin këto shkojnë 40-50 milion foshnja në vit.
pra zhduket një shtet I tërë, çdo vit. Dhe do dini se po ashtu edhe në Shqipëri është lejuar aborti, edhe po ashtu edhe numri I foshnjave është I madh. Që abortohet nëpërmjet mjekëve në klinika private ose shtetërore dhe kështu edhe në Shqipëri derdhet ky gjak I pafajshëm. Sot nuk kemi një abort si që ishte më përpara. Kemi një abort medikal, do me thënë që mund të marrë disa ilaçe që ti blesh në farmaci, e mund t'i pish, ku bëhet fjalë kur je në javën e 6 dhe të 7, dhe kjo e lehtëson mënyrën e abortit, pra I ka lehtësuar format, medikamentet, dhe kështu që ky numër nuk dihet dhe I sakt, sepse ca regjistrohen, ca nuk regjistrohen. Por gjithmonë numri I aborteve është gjithnjë e më I lartë. Tani çfarë themi abort në gjuhën mjekësore? Në gjuhën mjekësore abort do thonë ndërprerje artificiale e lindjes. Por duhet dim se aborti është një vrasje. Pavarësisht se lëvizjet feministe të këtyre grave që duan liri, liri, liri dhe vetëm liri, që duan të bëjnë çfarë të duan me trupin e tyre, duke thënë trupi është I imi dhe unë bëj çfarë të dua, ato kërkojnë legalizimin e abortit dhe e kanë arritur. Por, këto gra të lira në thonjza, nuk arrin të kuptojnë, ose s'duan të kuptojnë, se nuk janë aq naive, që abortin nuk është trupi I gruas. Sepse vërtet, kemi diçka brenda trupit gruas, por nuk është trupi gruas, është trupi një krijese tjetër. Sepse abort do thotë të vrasësh një krijesë që ri brenda trupit të një gruaje. Prandaj këto nuk mund thonë që ne nuk mund bëjmë çfarë duan me trupin. Me trupin e tyre le të bëjnë çfarë duan. Le të presin duart, këmbët, edhe kokën po duan. Por nuk kanë të drejtë. Nuk ka të drejtë sipas Konventës së Drejtave Njerëzore, që të vrasin një krijesë tjetër njerëzore, pavarësisht se shpjella e tyre, por ato nuk e duan. Por sipas ligjeve që janë fuqi, ato nuk kanë të drejtë të vrasin këtë krijesë, sepse tham abort nuk e të heqësh një nishan. Heq një njeri, pavarësisht për masave që mund të ketë ai. Prandaj, këto gra kërkojnë një diçka që është jo vetëm është e palogjikshme, po është kriminale. Sepse ato pranojnë të vrasin fëmijët e tyre dhe krijesat të Perëndisë. Do dini se aborti ka qenë një krim I dënuar që nga lashësia. Romakët, persët e kishin të ndaluar abortin. E dënonin dhe me vrasje atë që bënte abort. Do me thënë, ata njerëz që ne I quajmë primitiv ose njerëz të pashvilluar, ishin shumë më të zhvilluar, ishin shumë më human se neve sot. Kurse neve njerëzit që na duket vetja modern, njerëz me kostum, me rroba firmato, me klinikat shtrenjta e tjera tjera, I kemi kthyer ato në thertore. Sepse aty pra vriten këta fëmijë. Do dim se vendi I parë që lejoi abortin është Bashkimi Sovjetik. Bashkimi Sovjetik ju e dini që ishte një vend ateist komunist në vitin 1920, ku bë revolucioni I tetorit, dhe atje fituan bolsheviket, të cilët ishin kundër mbretërisë dhe kundër Perëndisë. Atje pra filloi edhe të ligjërohet aborti. Pastaj, vite mbas vites, aborti u ligjërua në vendet ku dhe komunizmi, ose Bashkimi Sovjetik pati influencën e tij në atë kampin socialist, Bullgari, Çekoslovaki, Romani, Poloni. Pastaj filloi dhe ndikua edhe në Perëndim, ndoshta më vonë sepse në Perëndim ishte akoma besimi në Perëndin dhe njeriu nuk shikoi si thjesht teori evolucionin një kafsh. Por në vitin 1967 kemi në Britani dhe po ashtu kemi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Shqipëri pastaj vonë mbas ateizëm komunizmit
që kishte një gjë të mirë që nuk e lejoi abortin, pse? Sepse deshte shtimin e popullatës. Por, me ardhmën e demokracisë, në vitin 1925, edhe në Shqipëri u lejua abortin. Dhe shikoni se si është ligji. Në rast, me propozim të Këshillit të Ministrave, ku vendi popullor Republikës Shqipërisë vendosi, në rastet ku gruaja vlerëson se shtatzania i krijon probleme psikosociale, ndërprerja e vullnetshme mund të kryhet brenda javës së 12 të shtatzanisë. Ky është ligji edhe sot në fuqi që një grua mund të shkojë shumë lirshëm te një mjek dhe të kërkojë abortin dhe ta bëjë atë. Por do dini se që abordi është diçka e keqe, nuk e themi thjesht neve si fetar. Duhet ta thonë më qartë ata që janë shkencëtarë, ata që janë mjek. Dhe unë këtu do t'u jap mundësinë dëshminë e një nga mjekëve të dëgjuar, i cili quhet Bernard Natanso. Ai ishte drejtori një klinike private dhe kishte bërë për 2 vjet 60,000 aborte. Dhe në Amerikë lejohet në atë kohë bërja e abortit në muajin e tretë. Por ky mjek bëri një eksperiment. Kur filloi dhe teknologjia të përparoi dhe filloi dhe ajo shkenca e gjenetikës embrionale, atëre dolën dhe këto ekot. Ky mjeku pa se çfarë ndodhte në barkun e nënës me embrionin 3 muajsh, kur mjeku fuste bisturin për të prerë coptuar trupin e fëmijës. Dhe sipas këtij mjeku, i cili e ka publike këtë eksperiment ose këtë ekzaminim, dhe kjo quhet klithma e eshtur, aty tregohet se si kur mjeku fillon të ndëry, fillojnë rrafjet e shpeshta të zemrës, fillojnë lëvizjet e fëmijës që shikon e ndjen se diçka e huaj po hyn vendit ku ai qëndron, ku ka qëndruar në qetësi, pra në placentën e nënës, dhe në momentin që ajo thika deporton, ai nxjerr një ulërim, po quhet ulërim e heshtur sepse nuk dëgjohet. Është vetëm brenda barkut të nënës. Që nga ai moment, ky mjek hoqi dorë nga aborti, sepse e kuptoi se ai nuk ishte e hequr, copa mishi, ashtu siç thuash, se deri në muajin e tretë është thjesht një copë mishi. Thjesht nga ana e besimit është se ekziston një njeri, po është një copë mishi. Ai duke parë me sytë e tij kuptoi se ishte bërë vrasës i shumë fëmijëve, të cilët ulërinin, po ky nuk e dëgjonte. Dhe që nga ajo kohë ai u bë një i thar kundër abortit në Amerikë dhe kryej dhe atë shoqatën e vet kundër abortit duke ndikuar dhe të mjekët e tjerë por dhe gjithë popullata që aborti mos të bëhet, se është një krim i mirëfillt. Por jo vetëm ai, ka dhe mjekët e tjerë të cilët kanë folur për abortin. Për shembull, një tjetër mjek francez, Jeronim Lezen, shkruan: zhdukja e një embrioni në çfarë do moshe qoftë është e barabërshme me vrasjen e një qenie njerëzore. Fillimi i jetës së qenies njerëzore i takon momentit të ngjizjes. Dhe kjo qenie njerëzore është e përkryer dhe veçantë. Është një sepse është e veçantë në të gjithë pikat dhe është e veçantë se nuk mund të zëvendësohet me diçka tjetër. Po ashtu doktori tjetër, Ernest Hunt, gjatë një studimi të tij arriti në konkluzion: veza e planuar nuk është thjesht një masë qelizore pa karakteristikat veçanta, por është plotësisht dhe tërësisht jeta e një qenie njerëzore, e cila ka një gjallëri në vetvete, sa një foshnjë, sa një fëmijë, sa njeri ose i moshuar. Pra, shikoni se këta mjek kanë bërë këtë deklarim që kisha e ka bërë me shekuj, se nuk ka rëndësi për masa e një qenie njerëzore që kur është që në konceptim, në ngjizje e derisa i formohet, por shkenca beson dhe jep të drejtë kishës
që në momentin e konceptimit fillon jeta, dhe aty kemi një qenie njerëzore se që kemi filluar të gjithë neve. Dhe ne nuk do ishim këtu, në qo se prindrit ta nuk do të na kishin pranuar, dhe do kishin lejuar të bëj abort, do na kishin vrar. Ne mund të ekzistonim shpirtërisht sot, por trupërisht jo. Prandaj, aborti është të vrasësh një qenie njerëzore pavarësisht për masave. Dhe ai mjek i cili bën abortin, në çfarë do justifikimi, se thotë e lejon shteti, ai mjek ka shkelur bektimin e Hipokratit për të respektuar jetën. Dhe ai mjek, çfarë do justifikimi thotë, ai është një vrasës. Prandaj, aborti nuk është gjë kaq e thjeshtë, që neve duhet ta anashkalojmë. Por problemi është që aborti duhet diskutuar sot. Kur diskutohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është lejuar për 50 vjet, dhe ata e kuptuan se kanë bërë një gabim të jashtëzakonshëm. Të jashtëzakonshëm. Dhe mbas 50 vjet është pati një ndërgjesim të atij kombi më të madh, që quhet dhe kombi i demokracisë. Edhe këtu në Shqipëri duhet diskutohet kjo çështje. Pse kur ato gjëra që i bën Amerikën e na pëlqejnë, themi janë të mira? Kurse këto gjërat e tjera themi jo, nuk e duam të dëgjojmë. Po kush është më interesuar që të ketë një popullat më të madhe, ne apo Amerika? Amerika është një shtet shumë i madh, furnizohet çdo ditë nga të huaj. Kurse Shqipëria po paksohet çdo ditë, po plaket dhe po ikin njerëzit. Ky vend do po bëhet bosh. Prandaj sot aborti duhet të jetë një nga temat më të diskutueshme. Dhe urgjentisht duhet të hequr këtë ligj, jo thjesht se po vrasim fëmijë, po bëjmë një krim që do përgjigjemi përpara Zotit dhe po përgjigjemi, por po shkatrojmë popullin ton, po vrasim vetveten. Ha? Prandaj, kjo është një temë që duhet diskutuar dhe unë prandaj diskutoj, prandaj edhe flasim që dhe juve ta diskutoni. Por do thoni juve ka raste që aborti mund të jetë zgjidhja e vetme. Pra një, si thuhet, një fund i hidhur se sa i dërim pa fund. Për shembull ka raste të pordhunimeve, ka raste të incesteve, ka raste. Ka raste për shembull, mund thot dikush që fëmia mund të jetë i smur. Atëherë, çfarë do bëjmë? Më mirë po zgjidhim vrasjen. Jo. Jo. Ka raste që një vajzë mbeti shtatzan, ha? Sepse më katoj, pra bëri marrëdhënie jashtë martese, nuk mund ta shfaqi këtë ose s'mund ta bëja të martesë e tjera të tjera. Në gjitha këto raste, pavarësisht se janë raste të vështira, nuk janë raste pa zgjidhje. Kush është zgjidhja? Zgjidhja është që shoqëria jonë sot ka krijuar, aq sa ka krijuar, edhe institucione për mbajtjen e këtyre fëmijëve. Pra, mbaje fëmijën, lindë fëmijën, dorëzoje fëmijën këtyre institucioneve. Dhe pastaj, është Perëndia, është qeveria, se si do të qeverisi atë fëmijë. Ti mos e mbaj më, po s'ke të drejta vrasësh, se nuk është mishi yt në kuptimin që shtojtë se mishi tënd. Është një tjetër njeri, dhe s'mund t'ja marrësh jetën ati. Nuk mund t'ja marrësh. As me Perëndi, as me njerëzi. Dhe, çfarë thoshte Nën Tereza? Mos i vrisni fëmijë ato, më jepni mua. Dhe vërtet, Nën Tereza merrte shumë fëmijë që i lindin vajza gra që nuk donin t'i mbanin, ato i lindin, ja lindin asaj dhe ajo kujdes për ata. Duke dhe një shëmull çfarë duhet bëj shoqëria. Ju dini se në deklaratën e drejtave të njeriu thuhet kjo gjë. Të gjithë njerëzit lindin të lirë dhe të barabartë me dinjitet dhe drejta. Ata kanë arsye dhe ndërgjegje dhe duhet të sillen nda njëri tjetrin me frymë vllazërie. Gjithkush ka të drejtë të jetojë, të jetë i lirë, dhe të ketë sigurim vetjak. Asnjëri nuk duhet i nështrohet mundimit të egër jo njerëzor dhe poshtërues. Këto janë të drejtat e njeriu që mburemi sot ne si shoqëri emancipuar. Por, kur vjen puna, për këta fëmijë nuk pyesim. Këta duhet të zhduken. Thjesht se ne nuk i shikojmë. Thjesht se janë nëpër masa të vogla. Prandaj ky është një krim i pa justifikuar. Duhet dini se jo vetëm fëmia vdes me një vdekje martirike,
Por edhe nëna që e bën këtë, mos kujtoni se ka të lehtë. Gjithmonë dihen problemet, gati 200.000 gra që bëjnë abort, ato pësojnë problematika. Mund pësojnë kancer në qafën e mitrës, mund pësojnë sterilizim, pra nuk bëhen më nëna, nuk mund të lindin më, kanë vrasje ndërgjegje, kanë depresion e shumë probleme të tjera. Por jo vetëm këto, edhe babalarët, si të ligjëruar ose të paligjëruar, edhe ata kanë përgjegjësi, ndoshta ndonjëherë ata më të malle, sepse i shtyn këto të dashurat ose këto gratë e tyre që të bëjnë abort, sepse duan të lehtësohen nga barra, nga vështirësitë ose nga situatat. Do dini se ligjet e kishës janë shumë të rrepta për abortin. Shën Vasili ma thoshte, ajo grua që bën abort, ajo është bën një mëkat më të rëndë se vrasja. Dhe duhet deri në fund të përjashtohet nga kungata. Nuk duhet kungohet kur, por për hir të ekonomisë mbas 10 vjetësh. Edhe sot, kisha është në mënyrë kritike kundër abortit dhe qorton ato çifte, pra jo vetëm gruan ose vajzën, por edhe djalin edhe burrin që bashkëpunojnë me abort dhe i ndalon nga kungata dhe për një farë kohë. Dhe gjithmonë kisha është kundër dhe këshillon që aborti është më i rëndë se vrasja. Sepse po vret jo një njeri që të gacmoj, të tundoj, etj., po përvet një njeri të pafajshëm që s'ka mundësi të flasë, s'ka mundësi të ankohet, s'ka mundësi të drejtohet gjykatës, dhe ai aty është fëmija jotë. Është fëmija jotë. Pra ndaj, leti lejmë këta hipokritët, që ngrejnë zërat, po vritën fëmi rrugën nga bombardimet të gjitha. Kjo është hipokrizi. Jo se vritën ata. A është fatkesi. Po këta që ngrejnë zërin, ta shtetar, pushtetar, politikana, nuk e di mjeka, çfarë janë. Edhe akuzojnë X-in dhe Y-in që po vrasin njerëz pafajshëm. Po pse kur vjen puna për abortin, fshihen ose nuk thonë fjalë, ose thonë të kundërtën? Thonë të kundërtën. Sepse aborti është dhe një biznes, ta dini. Para e madhe që paguhet për të bërë ndërhyrja. Dhe do dini se dhe e thash në fillim dhe përsëris, aborti është një nga mëkatet më të rënda të këtij brezi. Dhe Zoti nuk do vonoj të ndëry. Në qoftë se personi që ka bërë abort, edhe një herë në jetën e vet, ta dini, gruaja bashkë me burrin, vajza bashkë me djalin, dhe nuk është pagëzuar, flasim kur është i papagëzuar. Përveç mëkateve që ka, ky mëkat mjafton ta çoj në ferr dhe mos dali kur nga ferri dhe do shkoj në vendin e kriminelve. Dhe më rënd, një bashkuar në vendin ku është Herodi. Ju dini se Herodi, për të mbajtur pushtetin e vet, urdhëroi të vritet Krishti dhe ku nuk e gjeti Krishtin, urdhëroi dhe vrapi 14.000 foshnjë, nga 2 vjeç e poshtë. Aty e kanë vendin gjithë. Në qoftë se është i pagëzuar dhe ka bërë këtë krim, nuk duhet kurrë të kungohet atë. Dhe duhet të rrëfehet, dhe në qoftë se nuk e rrëfehet, ai sikur ai ose ajo, pra është çift, të bëjë një jetë shenjtori, mor po ta lajnë kishën me lot. Edhe kur më mos katojnë asnjëherë, po nuk e kanë rrëfyer këtë mëkat, ata shkojnë në ferr. Se ky mëkat mjafton për të vajtur në ferr. Prandaj duhet ose me pagëzim, ose me perëndim rrëfim që të shlyhet ky mëkat. Dhe ju them këtë që t'ja u thoni fëmijëve tuaj, një pambesave tuaj, se largo Zot e kam bërë, por fatmirësisht kemi një perëndit të dashur, që gjen forma dhe mënyra për na shpëtuar edhe në këtilla mëkate, që është pagëzimi dhe pendim rrëfimi. Mos qëndroni indiferent, por folini, thuajni, dhe nuk ka të keqe më të madhe ku ka nëna, prindër, që shkojnë dhe nxitin fëmijët e tyre, i tolerojnë, dhe ju japin mundësi abortin. Kjo është akoma më e keqe. Zoti thotë, në këtë botë do vinë skandale, po mirë ai që do i sjellë skandalet. Më mirë të marrë një gurë mulliri, të varin qafet mbytët dhe kapak. Dhe kush janë ta që skandalisin,
janë prindrit. Të bësh abort do të thotë që ti ta ndërtosh jetën tënde me gjak, gjakun e tjerëve. Dhe ajo, ai çift, ajo familje që ka fëmijë të abortuar, nuk ka prokopi. Kur, në qovë se nuk pakëzojnë ose pendojnë dhe rëfejnë, ka gjithmonë mallkim. Dhe ata fëmijë që do mbeten gjallë, ata do bëhen vrasës të prindërve tyre. Ha? Pra do t'i përzem prindërve tyre. Do njerë dhe do t'i vrasin prindërve tyre. Si që ke bërë, do t'i gjesh. Dhe i mësojnë fëmijët e tyre se të ndartojnë jetën duke vrarë njërë tjetin. Si që bëjnë kafshë të egra, keni parë. Konkurenca. Luani i madhë, ha Luani në vogël. Sepse ka frikë se do t'i zërvëndin. Kështu ndodhen familje tona njerëzore. Vrasim këtë se na prish fëmijët e tjerë. Ose na prish karrierën. Kuptoni? Dhe kthehet njeriu më keq se kafsha. I themi të gjitha këto, sepse këta fëmijë nuk e humbin. Shpirtrat e tyre shkojnë tek Zoti dhe Zoti do t'i bashkojë me martirët. Dhe duhet dini se atje në qiell martirët luten në këtë mënyrë. Deri kur, o Zot, i shenjtë dhe i vërtet, nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe. Kjo është lutja e martirëve në qiell, që u vran për Krishtin padrejtisht. Bashkë me këta janë dhe fëmijët e abortuar. I thonë Zoti, deri kur? A kuptoni çfarë ndodh? Dhe Zoti thotë, derisa të plotësohet numri i martirëve. Dhe kur plotësohet numri i martirëve, do të vi Zoti dhe do gjykoj të gjithë mëkatarët e papenduar. Prandaj, këto shpirtra janë atje tek Zoti, por duhet dini se dhe ata kalojnë në vujtjet e tyre. Pra, një nga vujtjet që kanë ata, është se nuk e kaluan jetën e tyre natyrale, si që kaluam dhe ne. Dhe një nga vujtjet e tyre është se i vranë prindit e tyre. Dhe dersa prindi nuk pendohet, nuk rëfehet, nuk pagëzohet, ata janë të zëmëruar me prindit e tyre. Por në momenti që prindi pendohet, rëfehet ose pagëzohet, pajtohet Zoti me ata, pajtohen dhe ata me prindit e tyre. Prandaj, në qoftë se nuk do pendohen, ata që kanë bërë të, nuk do t'i gjykojë Zoti. Fëmijët e tyre do t'i gjykojnë. Do dalin në gjykatorin e Krishtit dhe thonë, ju jeni vrasës, ju prindemi, ju më vratë. Por në qoftë se do pendohen, atëre Zoti do t'i falë, edhe ata do t'i falin. Kështu pra, le të ta kemi parasysh, aborti është një krim i madh, ta kemi parasysh prindrit për fëmijët, fëmijët kur të rriten për vetën e tyre, ta kemi parasysh mjekët, ta kemi parasysh politikanët, kur votojnë, kur ngrejnë dorën atje, ta kemi parasysh gjithë popullit, sepse ky është një mëkat që po na rëndon shumë dhe po e afrojnë ditën e gjykimit të Perëndisë. Që do jetë një ditë e të mërshme për mëkatarët e papënduar. Dhe sidomos për ata që bëjnë abort, ligjerojnë abortin dhe e kryejnë abortin.